Thank you. Faleminderit. It is really hard to believe. Është vështirë të besohet se kjo po ndodh. For quite some time. Për mjaft kohë ne luftuam kundër besimit se nuk do të ndodhte fare. Megjithatë, të ishnim dorë nuk na ka shkuar kurrë në mendje. You know, ju e dinim të gjithë. Too well. Shumë mirë që në Shqipëri nuk jemi dakord pothuajse për gjithçka. Por ka një besim që i mbjeton të gjitha mosmarrëveshjeve tona. Nuk ka rrugë tjetër veç Bashkimit Evropian. Është ëndra jon, sfida jon, misioni ynë, është fati ynë. Për shekuj, në është dashur të jetojmë në perandori dhe regjime që nuk i kemi zgjedhur. Këtë herë është ndryshe. Evropa është e para herë që për ne të gjithë të kishim një zgjedhje të lirë dhe zgjodhëm të japim gjithçka Evropës. E bëm sepse besojmë në këtë hapësirë lirie, paqe dhe sigurie, ku bëjmë pjesë fëmijët dhe niprit tanë. Por edhe sepse frymëzon një mënyrë tjetër të të menduarit për përkatësinë në rajonin tonë. Një mënyrë që shkëputet një herë për gjithmonë me të kaluarën. Evropa me vlerat, parimet dhe standardet e saj është ajo që e bën të mundur një Ballkan tjetër. Një Ballkan paqeje, prosperiteti dhe sigurie. Një Ballkan i hapur i katër lirive të BE-s gjithashtu. Duke filluar nga sot, bisedimet e antarësimit nuk e bën ëndrën tonë në realitet, por e bën në realitetin një vend më të mirë për të ndjekur ëndrën. Ne e dim se ajo që kemi arritur deri tani është vetëm fundi i fillimit. Të gjithë e dinë se rruga jonë për të qenë këtu sot nuk ka qenë lehtë. Vitet e fundit kanë qenë një sagë e vërtet, mes punës së palodhur, vlerësimeve, pritshmërive, premtimeve të pambajtura dhe rinisjeve të mundimshme. Një histori e rrokullisjes së një guri në kodër e rënjes, e përpjekjes për të arritur majën dhe kthyer poshtë her pas here. Ashtu si në mitin e Sizifit. Por ne vazhduam të esnim përsëri dhe përsëri, duke mos e humbur besimin tonë, edhe kur u përballëm me dhimbjen e fundit të shuplakës së padrejtë në fytyrë. Lajmi i mirë është që ne mbaruam me Samuel Beckettin. Më lejoni të citoj këtu Albert Camus nga kryevepra e tij Miti i Sizifit për të shprehur më mirë thellësinë e besimit tonë dhe forcën e bindjes sonë në Europë, pavarësisht armiqësive të viteve të fundit. Atë që unë besoj se është e vërtetë, më duhet ta ruaj. Atë që më duket kaq e qartë edhe kundër meje, më duhet ta mbështes. Në ato pak vite të tmerrshme që lam pas, zinxhiri i refuzimeve për të nisur zyrtarisht bisedimet e antarësimit u zgjerua më tej nga ngjarjet të tmerrshme si tërmeti, pandemia dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, lufta në Ukrainë. Nëse një Zot do t'i kishte planifikuar këto pengesa për testuar angazhimin ton ndaj procesit të integrimit në BE, ata nuk do të ishin në gjendje të dilnin me një kombinim sfidas më shkatrues. Por ne ja dolëm të dëshmojmë se ishim më të mirë dhe më të fortë se ç'mund të ishim edhe ne. Sepse nuk ka të bëjë vetëm për ne. Bëhet fjalë për atë që është ardhmja evropiane dhe ky union gjithashtu. BE-ja ka qenë gjithmonë e më tepër për shqiptarët, më shumë se sa raporte, standarde, afate apo shkresa. Të gjitha ata gurë që rrotullohen do të kishin humbur lehtësisht poshtë kodrës nën presionin e rëndë të këtyre viteve jashtëzakonisht të vështirë. Kërkimi ynë për Evropën do të ishte kthyer në një punë jo frymëzuese si zakonisht. Nëse kjo nuk ndodhi, është sepse integrimi i plot në Evropë është për Shqipërinë dhe kombin shqiptar një çështje për jetë avdekje.
të menduarit për jetën në të ardhmen dhe të largimit të vdekjes në të shkuarën. Kjo është arsye, edhe pse u shtym padrejtisht për 3 vite me radhë, ne i duruam reagimet, duke i vazhduar më tej reformat tona edhe me më shumë këmbgulje. Reforma në drejtësi kaloi në fazën e zbatimit dhe siç flasim, sot Shqipëria është vendi më i avancuar në rajon në këtë drejtim. Natyrisht, ka më shumë për të bërë, por themelet për një sistem drejtësie të besueshëm, të drejtë, të pavarur, profesional, transparent, të përgjegjshëm dhe efikas, të cilit mund t'i besohet më në fund, pas shekuish, mund t'i besohet fare mirë publikut dhe këto janë të vendosura tashmë. Këto vite kanë qenë shumë sfiduese për ne, dhe na kam për më të vendosur në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ne morëm rezultate konkrete dhe u bëm partneri vlefshëm në shumë operacione ndërkombëtare kundër rrjeteve kriminale, duke rritur bashkëpunimin tonë me Eurojustin. Ne shkatruam të gjithë pallatin e vjetër të drejtësisë së korruptuar dhe tani kemi institucionet krejt të reja, plotësisht funksionale për një epokë të re të sundimit të ligjit, që sapo ka filluar. Prokurori posaçëm kundër korrupsionit dhe Byroja Kombëtare e Hetimit janë element thelbësor të kësaj epoke të re. Nëse vetëm pak vite më parë do të kishit pyetur dikë në Shqipëri, këdo, për shanset për të parë në jetën e vetë një politikan pas hekurave, do të kishin qeshur me ju. Realiteti tani është shumë ndryshe. Askush nuk është imun para drejtësisë. As pozita dhe as tesera e partisë dhe as parat nuk mund t'ju mbrojnë më. Sikur më parë në historinë e këtij shteti, një gjyqësor vërtet i pavarur dhe parazia e vërtet përballë drejtësisë tani janë të mundshme dhe të arritshme për Shqipërinë. Unë qëndroj këtu sot si lider i një majorancë të zgjedhur në mënyrë demokratike që nuk ka mbrojtur askënd nga shigjeta e drejtësisë dhe as që ka përdorur ndonjëherë shigjetën e pushtetit ekzekutiv për të ndryshuar rrjedhën e ngjarjeve të gjyqësorit në favor të dikujt. Dhe kjo nuk ka ndodhur kurrë në historinë e kombit tonë. Por sigurisht, shumë hije të së shkuarës vazhdojnë. Kjo është arsye pse ne jemi këtu. Kaq të etur për të vazhduar luftën tonë në një nivel tjetër, duke shfrytzuar sa më mirë bisedimet e antarësimit si një mjet shtet ndërtimi të vazhdueshëm për Shqipërinë e re demokratike. Gjatë 3 viteve të fundit që kanë qenë të vështira, roli i Shqipërisë në skenën ndërkombëtare u bë gjithnjë më rëndësishëm, fillimisht si kryesuesi i OSBE-s dhe më pas si antar jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit, ku ne i bashkohemi SBE-s si pen mbajtëse për luftën në Ukrainë. Ne qëndrojmë për zbatimin e plot të së drejtës ndërkombëtare dhe respektimin e pakushtëzuar të sundimit të ligjit dhe të drejtave të njerëzit. Ne do të vazhdojmë të luajmë një rol kyç në konfigurimin e ri gjeopolitik europian, duke mbetur aktiv në ndërtimin e paqes afatgjatë në rajonin tonë të ndërlikuar. Shqipëria ka një histori krenare të parafrimit 100% me deklaratat e BE-s për politikën e jashtme të përbashkët dhe të sigurisë, që ndjek një rrugë konsistente me BE-n që nga viti 2004. Ne marrim pjesë në nisma rajonale, si procesi i bashkëpunimit në Europën Jugëlindore, Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal, procesin e Berlinit, zonën ekonomike rajonale, dhe ne iniciuam me dy partnerë të tjerë rajonal, nismën e parë të prëndshme ballkanike të quajtur Open Balkan. Duhet të rikujtoj këtu se tani e tutje nuk do të jenë vetëm 2, por 4 nga 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor për të negociuar hyrjen e tyre në bashkim. Më besoni, në një zonë si Ballkani, më shumë shqetësim për idealet e integrimit evropian do të thotë më pak fantazma nga historia në jetën tonë politike.
Një hapësirë e shtuar për të projektuar një të ardhme të përbashkët, shpresëzënse dhe për të folur me një zë, shpërndan për shpëritjet nga e kalura, dënon me absurditet urrëtitjen, ksenofobinë dhe megalomaninë nacionaliste në jetën e popujve të Ballkanit. Duke në që kanë tërë vende negociuese për të bashkuar me BE-n, dhe jo vetëm dy, dyfishohet qëllimi i unitetit dhe përgjysmohet fryma e ndarjes. Pavarësisht gënjimeve tona, është gjithashtu e rëndësishme të theksojmë se BE-ja nuk është thjesht një projekt që do të përfundojë një ditë. Ajo tashmë ka dhënë shumë dimensione. Dhe do doja të shfrytëzoja këtë rast për të shprehur edhe një herë mirënjohjen time nga zemra. Vetëm për të përmendur disa, ndihma financiare e bashkimit në përgatitjen për antarësim, mbështetja e fortë për rimërkëmbjen pas tërmetit, ndihma e vaksinës kundër Covidit gjatë pikut të pandemisë dhe plani ekonomik i investimeve për Ballkanin Perëndimor kanë luajtur një rol vendimtar për të mbrojtur lidhjen tonë, pavarësisht e reagimeve në anën e integrimit. Ne përpiqemi të sigurojmë që pozicioni ynë politik, ekonomik dhe financiar si antar të ardhshëm të BE-s, të jetë në përpjestim me shtetet antare të BE-s me përmasat e ngjashme. Qëllimi ynë është të rrisim konkurrencën tonë, të forcojmë kapacitetet tona prodhuese dhe të ndërtojmë një shoqëri të drejtë e të qëndrueshme. Antarësimi ynë në BE do të fokusohet në nevojën për të përmirësuar koezionin social dhe ekonomik brenda vendit. Në këto kohë shumë sfiduese, Shqipëria po kthehet në një destinacion për të krijuar sinergji të reja për një siguri më të fortë energjetike në rajonin tonë. Ne jemi me energji 100% të rinovueshme, por ende shumë të varur nga burimet vulnerabël hidroenergjetike. Diversifikimi është objektivi ynë kryesor dhe të bëhemi eksportues neto i energjisë brenda vitit 2030 dhe ky është qëllimi ynë strategjik. Bujqësia dhe zhvillimi rural është një sektor i rëndësishëm ekonomik në vendin tonë me ndikim të drejtpërdrejtë në mjedisë, rritjen e gjelbërimit, sigurinë ushqimore dhe avancimet teknologjike. Rritja e standardeve të politikave të këtij sektori është e domosdoshme për ne dhe ne kemi shtuar përpjekjet tona për të siguruar një integrim të plotë dhe të shpejtë në politikën e përbashkët bujqësore të BE-s, duke qëndruar të përkushtuar për të mbrojtur dhe përmirësuar mjedisin. Moratoriumet për një kohë të gjatë në eksplorimet e pyjeve dhe gjuetisë kanë ndihmuar në mënyrë thelbësore për të rikuperuar një pjesë të asaj që është shkatërruar gjatë një transicioni të ashpër. Ne do të angazhohemi në aktivitetet dhe planet e veprimit të komunitetit të transportit për të përmirësuar sigurinë rrugore, hekurudhat, transportin ujor dhe atë multimodal, dhe për të zgjeruar korsitë e gjelbërta me shtetet antare të BE-s. Ne do të vazhdojmë të investojmë në mënyrë thelbësore në ndërlidhjen kombëtare dhe rajonale, duke bërë çmos për të përdorur siç duhet mjetet e planit ekonomik dhe investimeve të BE-s. Nga ana tjetër, ne duam të bëhemi kampion rajonal të epokës digjitale. Teknologjia e re tashmë po na shërben mirë në ofrimin e shërbimeve publike të shpejta, me shpejtësi të reja dhe me korrupsion zero. Teksa flasim, ne po luftojmë kundrejt një sulmi masiv kibernetik nga një vend armiqësor ndaj Bashkimit Evropian dhe ndaj nesh gjithashtu si antar të përkushtuar të komunitetit euroatlantik. Por sistemi ynë po reziston dhe ne po e zbrapsim armikun duke sjell shërbimet tona digjitale në orët e vijuese. Ne e shohim fillimin e bisedimeve të antarësimit me BE-n si një fillim i ri, edhe në vend, ku duhet të rishpikim veten si një komunitet i vlerëve demokratike dhe si një hapësirë standardeve europiane, por edhe si një shumicë në qeveri që është e vetëdijshme për nevojën për të rishpikur veten në çdo hap të mëtejshëm. Ne jo vetëm që do të vazhdojmë të raportojmë periodikisht për negociatat e integrimit në Parlament dhe në Këshillin Kombëtar për Integrimin Evropian, por të dëgjojmë mënyra
për me ndihmën tuaj, për të rritur cilësinë e këtyre proceseve, duke përmirësuar ndërveprimin me aq shumë aktorë të ndryshëm nga sa më shumë mënyra jetese. Në të njëjtën kohë, ne do të punojmë për të siguruar që kritika e shoqërisë civile dhe liria e mjedive të vazhdojë të inkurajohen, në mënyrë që qytetarët të mbeten po aq të vetëdijshëm dhe vigjilent sa qeveria që përpiqet të jetë për sfidat dhe mundësitë e kësaj rrugët e re drejt antarësimit në bashkimin Europian. Shumë të dashur miq të vjetër, ndërsa ne festojmë entuziazm sot fillimin e një kapitulli të ri në marrëdhëniet tona me Evropën dhe me institucionet europiane, nuk kemi qenë kur më të vetëdijshëm për sfidat, jo vetëm për ne, si shtete individuale aspirante, po për projektin në tërsi. Ato sfida do të forcojnë vendosmërinë tonë, jo vetëm për hatrin tonë dhe të fëmijëve dhe niprëve tanë, por edhe për hir jush, shok të Bashkimit Evropian, jo thjesht për të mirën e antarëve aspirantë, por edhe për atë të atyre ekzistues. Ndërsa zgjohen nga spektri një lufte të re globale, shumë Europianë, që dukej se kishin harruar prekohesh se BE-ja lindi për t'i dhënë fund luftës një herë për gjithmonë, duhet ta kuptojnë plotësisht tani se BE-ja ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, drejt për drejt, po aq sa Ballkani Perëndimor ka nevojë për BE-n. Shumë prej tyre që nuk kujtojnë më se çfarë motivoi projektin në radhë të parë dhe çfarë vlera shërben ai, duhet ta shohin tani sa më qartë, sa më shpejt që t'jetë e mundur, që kjo është një epokë e re sfidash të reja, që ka nevojë për një Europë të rinovuar me besim dhe forcë për të rirë. Për qytetarët tan, ankthet e së kaluarës, fantazmat e luftës dhe robërisë janë shumë të reja, dhe ne jemi këtu për të kujtuar gjithashtu qytetarëve tuaj se pse e gjithë kjo ka rëndësi për të gjithë Evropën dhe të ardhmen e saj. Po, është një luftë e vazhdueshme. Por më lejoni ta përfundoj me interpretimin e Albert Camus tek miti i Sizifit. Vetë lufta drejt lartësive mjafton për të mbushur zemrën e njerëzit. Dhe kjo është gjithashtu arsye pse Camus sugjeron se duhet ta imagjinojmë Sizifin të lumtur. Sot unë jam i lumtur. Zemrat e njerëzve që përfaqësoi janë të mbushura me lumturi. Asnjëherë nuk mendoja të gjeja lumturi në këtë ndërtesë. Ato janë të mbushura me një vendosmëri të re për të vazhduar rrokullisjen e gurëve të integrimit evropian deri në majën e kodrës. Dhe ata janë gjithashtu të mbushur me shpresë. Shpresë se për një herë miti dhe politika do të coptohen. Shpresa se për një herë realiteti i ngjitjes sonë dhe fati i Sizifit do të jetë ndryshe. Se një ditë do të kemi sukses të arrim majën e malit dhe të mos jemi më të detyruar të rrokullisemi prapa. Dhe se ndoshta, vetëm ndoshta, ka pasur një gjë që miti i Sizifit nuk na ka thënë kurrë, që ai vend në majtë të malit quhet shtëpi dhe është vendi ku ne kishim përkitur gjithmonë në Bashkimin Evropian, në familjen evropiane. Faleminderit.